Tenderi për zgjedhjen e projektuesit për projektimin e rrugicave në Kala është mbyllur me 27 gusht, ku nuk ka pasur asnjë të interesuar, deklaroi për televizionin Teuta sekretari për veprimtari komunale Abdullah Dervishi. Bëhet fjalë për një tender i cili është hapur për rekonstruktimin, për zgjedhjen e projektuesit për rekonstruktimin e rrugëve në Kala, të gjithëve rrugëve në Kala, duke përfshi komplet domethënë infrastrukturën e rrugëve në Kala. Është hapur në korrik të këtij viti dhe është mbyllur ashtu si shtat ju me 27 gusht. Ky vlera e këtij tenderit ka qenë 25.000 euro, domethënë vetëm për projektimin, për dokumentacionin teknik. Mirë po, për fat të keq në këtë tender nuk është lajmëruar askush nga birot projektuese. Ky është tender i hapur, domethënë kanë mund të marrë pjesë të gjithë projektantët nga gjithë Malezi, mirë po për fat të keq askush nuk ka marrë pjesë në tender. Ky tender domethënë është përsëritur përsëri dhe është shpallur në sajtin e drejtorisë për hapjen e tendereve, domethënë prokurimeve publike, dhe aty mund të gjeten të gjitha informacionet lidhje me të. Edhe unë njëkohësisht bëj një apel drejt të gjithë birove, të cilat merren domethënë arkitektëve, projektantëve, që të marrin pjesë në këtë tender edhe që të fitojmë më në fund projektuesin i rrugëve në Kala. Vlera përsëri është e njëjtë, domethënë bëhet fjalë për një shumë për 25.000 euro, gjë që mjafton për realizimin e këtyre punimeve. Sekretari për veprimtari komunale Abdullah Dervishi deklaroi për televizionin Teuta se asfaltimi i rrugës nga Krytha deri në Ulqin me gjatësi prej 14.5 km shtyhet deri kur të zgjidhet ofertuesi për kryerjen e punimeve. Bëhet fjalë domethënë për rrugën magjistrale, ku domethënë drejtues dhe mirëmbajtës i kësaj rruge është drejtoria për komunikacion, e cila njëkohësisht edhe ka hartuar domethënë projektin edhe ka hapur tenderin për zgjedhjen e kontraktuesit për zhvillimin e punimeve. Sipas informatave të fundit, domethënë tenderi është mbyllur që në korrik këtij viti dhe është, të themi, ka pas ofertues, ka pas mjaft ofertues, dhe ndër të tjerave ka qenë, domethënë, ndër të tjerave ka qenë ofertues edhe Technoputi. Sipas të gjitha gjasave me Technoputin është dashur të nëshuat kontrata, mirë po informata që kemi të themi me të freskëta, domethënë që nga dita e djeshme, domethënë informata vjen që për këtë tender ka pas ankesa nga ana e kontraktuesve të tjerë, të cilët kanë marrë pjesë në këtë tender, dhe kjo tani duhet të vendoset Komisioni Qeveritar për prokurime publike. Të themi edhe një herë që bëhet fjalë për një rrugë, për një aks rrugor, domethënë në gjatësi prej 14.5 km dhe në vlerë prej 9 milion euro. Ne kemi pas domethënë deri tani domethënë kështu nga ana e drejtorisë për komunikacion kemi pas bindje se ato do të zgjidhen kontraktuesin më në fund edhe do të fillojnë punimet. Do të presim domethënë si të kryhet këto afatet ligjore të komisionit që ka më herët, me njëherë do të nëshuat kontrata dhe do të fillojnë punimet. Së shpejti do të fillohet aplikimi për asfaltimin e rrugave në komunën e Ulqinit me pjesëmarrjen 50-50. Kjo është një praktikë që kemi aplikuar edhe më herët dhe ka pasur efekt, kështu që do të fillojmë përsëri të realizojmë asfaltimin e rrugëve në komunën e Ulqinit, shprehet sekretari Dervishi. Aplikohet akoma, ai është një mundësi e hapur për të gjitha qytetarët, edhe unë njëkohësisht tani i ftoj të gjithë ato të cilët kanë atë mundësi, domethënë një lagje, një rrugë e cila ka mundësi domethënë që të bëhet asfaltimi dhe njerëzit të cilët banojnë në atë pjesë janë të gatshëm, të themi, që të bëjnë një investim, domethënë të përbashkët mes komunës edhe banorëve të asaj lagje dhe janë të gatshëm që të pagojnë 50% e shpenzimeve investimit për atë rrugë, unë i ftoj që të aplikojnë edhe të dorëzojnë domethënë kërkesat e tyre, të cilat mund nëpër biron e qytetarëve të dorëzojnë, ato do të vinë në sekretariatin ton, do të shërtohen, do të dilet në terren, të shifen edhe më në fund që të hapet tenderi për sanimin e tyre rrugëve, gjithsesi rekonstruktimin e tyre në paritet 50-50, 50% komuna, 50% qytetarët.